Unë jam originali, unë jam kampioni botës, jo aja është artist. Po më ka të regu që ha në folë. Se për pak kështu harru mi të regu, ma si kështë e Swissi, këshura me bu një intervjist me Vandamin, po Niva që për i ljëpke 15.000 euro për një intervjist. E vëlloj si po të mja 15.000 euro në për një intervjist. Nuk gjindemi në një autosalon, por gjindemi tek Swiss Diamond Hotel. Këto ku e dim që po qëndran Enver Idrizi, pra si që dini që është ish kampioni i botës në karate, e dje është taku edhe me Vandamin, kështu që ne po shkej po e pyeti çka ka ndodhur qysher deri te takimi me tona, ashta na tregon çka kanë fole, çish ka ar puna te çka ta kem. Shkojnë edhe e pyetin bashkë dhe ju tregojnë ata në juve se çka na ka thonë. Çish ka ndodhur takimi me Vandamin? Shiqo, Vandami këtu ka ardhur për një promovim të orës. E kena një djalosh atje në Zvicër që është kushtrim musiu, i cili është një prodhues i orave, edhe ka pas dëshirë me pru Vandamin këtu, ju si që e dini vetë, une me Vandamin jam që 25 ma te për shok jam, edhe ai gjithë ka insistuar të t'i kam shqiptar, shok i kam edhe në të vërtet edhe në Belgjiku ka rrit me shqiptare, ka rrit me trenerat shqiptar u ka rrit, edhe atër kër i kanë tonë që duhet më në Kosovë, ka pranu më orë, edhe ka këtu është një mëllësi e marë për neve gjithve që ka orë këtu, edhe për me promovu qatorën e kushtrimit i cili është ndër oratorët matë mirë që i banë orat, edhe që ashtu që është këtu sonte edhe Nestra Vandami këthejë. Nestra i ka? Po, Nestra i, po. Okej, edhe që është e ndjesit, të e pasë para së tyshë të në filmat e Vandamit për shqiet edhe karateja? Ndigja. Nuk kërkoj të fali për publikës, nuk tam unë jam originali, unë jam kampioni botës, jo, aja është artist. Po, artist që është shkolla e shtakë. Edhe kur ta shohin Stallonën ose Vandamin ata kujtojn ku mi di çka, po kur ta shihni ishte as kur të merrni intervistat për atij, edhe shihni dallimin atë është shumë dallim i tjetër apo tani. Por se ata unë jo që s'kam emocione kom, që më vjen një shok, ne na shqiptar të mikprisa e presim me dur çela, ma për mua tranu jo se unë pimoti më dal në rrugë 42 vjet. Edhe qyshni është pra për faktin që i krahasojnë Vandamin, për shambull është bëjt që figura artistike, e ti që e bën për një me, ke bu për një me, si s'pojnë? Une jam djali i Sufit, në kjo më djali i Gjënsonit, e për që ata kur vikë të ndryshem këshirën mua edhe këmë tonë një qenet, tantë nuk i respektojnë, ta jopin kretë jopin, po rezultati nuk ta pranojnë. Po si ta ndim një emën, më konë Markovic, ose ku më di qka, minjerët respekt ndryshe kanë ata. Për që ata ne duhet mja njësë me dashtë një tjetërin, mi respektu se për promovime për sende kena ne shumë artist tjerë, pi Dua Lipës dheri të në katon, da këtëm po s'po du me i në ato sene. A është e keqë që kjo që në atonin, në është ta me një parforme nuk e dojna, nuk e mështese, e të hujë në vishë që ka zash, dikushë, jepë më atina? Peshini, veç ka pëndohë këtë, desa nuk janë nisin me dashë në familjen tonë, këshit tonë, edhe shtetin tonë, ne ku njerë disë kena me po, të jaj veta ka tonë, Anglezi edhe Amerikani, me dashë që vetë vetën, sa bedonë i Amerikën edhe Anglijen, ose Gjermanin, ose Italijen, ju kishë me qenë njerëzit më të mirë në botë, se jeni njerëzit gjumë. Ne duhet mja njësë me dashë vetën, a normal që e dojmë Amerikën, Amerika është zemra janë, a ma duhet mas pari me dashë vetën, pra mi dashë tjetë. Ajtë para me ndëgju këtë forët me Gjak Nëristin, me Vandamin? Pa, që shë, sa duhet e kom edhe Barceletën për mua, ndështë e keni ndëgju. A mund është me nga të regu? Po, vjen Vandamin, të ne në shkupë atje, edhe në ishe do mollat mira. Po vjen e ekskurzion, Gjak Nërisi vinë kretë atje. Edhe i pa në mollat atje, ti marë mollat, ka këtu që jënë mollat e lira. Kur, babgjyshem, e shetë, ku shënë mollë? Tëtë, Jean-Claude Van Damme, tëtë, 8-4 ditë poshtë. Kujtonë që 4 vetëm, kur ka tonë, Jean-Claude Van Damme. Edhe merë për dorë, e ka për dorë, e ka ndonë hajnë nërëse, që ka një kusha Vandami, ti jesë rrugës, kur onën tjetër tjarë Gjak Nërisi t'i kaj. Edhe i tëtë Vandami, tak tëtë, kushtë kanë gullë, s'ka zëmë, që është këmë shku me rejë, këmë mbytë, edhe janë ishë një përverë du, të adhim. Tëtë, valas gëzëm e t'ka zu, ka zëmë kusha, tëtë, në veri drizim karetët, e, ma ato më sëngu se dyve në rejë. Pak a i gare. A dhe për në fund, po du me të pytë që keni deklaru që deputetit ja ka marrë buken e Korejën në parlament. Po, e vërtet. Ka zëmë pëse kjo deklarat, ka të erdhë kjo? Shqiptari me shqiptarin, shqiptari kundër shqiptarit. Edhe në parlament që tash more me boksa dhe me neve nga kanë lënë pa bukë, që tash këna ku more me one. Kjo është një ajgare,
ju kësha dëshiru krejtve, ta që është koha ne mu bashku, mi ndimu njën i tjetër, më jo me, me sa vesh, që, që sa vjetë vesh pëngojmë shpike pa livje, ti lojmë thika të onash, ta bojmë të që ka duhet me bo, kur ta bojmë ne shtetin që duhet që e na shtetë për i me, atërë në t'i kopë në thika të mbyten me të rejnë sa dojnë, atërë pjavlo ringi në në. Që është jendi kër e ke pa qatë të kjesë, qatë të kujinë të se? Me t'ka zu drejta, asë të nësë këmë di që ashtu mu ata. Edhe... Që marrë dhe kështë? Po, është tragedi. Edhe vetë ata që kanë bojë din që së është mirë, për mi tonë, për të mi tonë, për atë mënin tonë, edhe që na kanë po bota jashtë. Po këto sende ndodhin edhe në vendet tjera, jo vetëm vendet tona. Nuk duhet më ullnu, po hajde t'ja japim dorën njënin tjetit, pajtohemi, kush din me shku, kush punon më mirë, shkojmë matutje të bëjmë për me shtetë Kosovën. A me nënë që është të bu mirë, apo më bu në e mirë? Pa tjetër, pa tjetër, kjo vend është alot mi vogur, kada ka dollë të uri, edhe ne kena shansë, se ne kena shumë njerëzit pasë në për botën e ujë. Ne Kosovë mundëm Hollywood me botë, po duhet me në adonë mundësit, me në adonë sende që ne të ratë mi tonë me gëzu këto, se ne kena kalu vjetët tonë edhe shumë sende tjera. Cili janë është mu bashku njën i tjetët, më ngët pini ta njëri, mi ndimu njën i tjetët edhe me vohë Kosovën që i ka hije, këtë bota marrë edhe, edhe në turizm të. Edhe një mesaj që tja kështë e deputat dhe mas që asaj skena që ka ndohë, a kështë e pasë kështë ka mjetohë? Jo, ju përshëndes kretë, atë e kretë në anë i shqiptarë, ju kështë lutë, vetëm që ta është që të konë, se që është kjo koha ma e gjiglushme është, mi ndimu njën i tjetërit, mi adonë shansën njën i tjetërit. Tona, nuk ka lidhe, mu se më interesonë, nësë jam i politikës, unë jam i këtë shqiptarëve, asë njësë përzina në politikë kërku, asë që jam ati, asë ati, po mu bashku, mi ndimu në një tjetër, ta eskalojmë qëtë krizë, edhe i dishore këtë sukses.